Kuvendi i Shqipërisë u investua në miratimin e një deklarate, ku titulli të cilës ndezë receptorët e një plage që nuk është mbyllur kur. Forcimi bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit të luftës ishte emri i aktit të miratuar në parlament, ku dallohet qartë se ndërmjet dy vendeve fqinje, vjetërsia të cilave që në fillimet e historisë ka ende konflikte të hapura. Dhe për të analizuar këtë fakt, duhet kuptuar se përse ka ende një ligj lufte ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë, përgjigje të cilës duhet shfletuar 84 vite më parë. Në 28 tetorin e vitit 1940, kur baruti luftës së dytë botërore ishte ndezur prej një viti, Italia nisi pushtimin e Greqisë. Trupat italiane filluan aksionin ushtarak nga territori shqiptar, i cili në 7 prillin e vitit 1939, pra 18 muaj përpara konfliktit greko-italian, kishte humbur sovranitetin. Por shkelja e sovranitetit territorial nga toka shqiptare, për grekët ishte argument që lufti shpallin jo vetëm Italisë, por edhe kolonive të saj, së bashku me Shqipërinë, e cila de jure ishte pjesë e mbretërisë italiane. Nëpërmjet ligjit 2636 të vitit 1940, ky ligj u dekretua nga mbreti grek Jorgo i dytë në 10 nëntor të vitit 1940, e që prej asaj date e deri më sot, ky akt vijon të jetë në fuqi vetëm për pjesën shqiptare. Kjo pasi me përfundimin e luftës së dytë botërore ndërmjet grekëve dhe italianëve, u nënshkrua një traktat misie, ku shfuqizua dhe gjendja e luftës ndërmjet dy vendeve, që përfshinte territorin italian dhe kolonitë e saj, por jo Shqipërinë. Me mbarimin e luftës së dytë botërore, pretendimet e Greqisë ndaj Shqipërisë nuk ndaluan. Shpreha Vorjo e Piri ishte artikuluar prej shumë vitesh dhe në dygush të vitit 1929 në zonën e Devollit. Për disa ditë ushtria greke tentoi të provokonte atë shqiptare, duke luftuar në metrat e parë të tokës tonë. Kjo pasi predat e përdorura nga ushtria greke depërtuan deri në 300 metra të territorit shqiptar, ndërsa kundër përgjigja ushtrisë komuniste të kohës ishte e tillë që predat e mos depërtonin brenda territorit grek, pasi në të kundërt nenet e ligjit të luftës do të ndizeshin komplet. Dokumentet arkivore të kohës tregojnë qartë se në 1949 pala greke ishte e gatshme të niste një agresion ushtarak ndaj Shqipërisë për të pushtuar jugun e vendit, por priste që një dëshirë të ngjashme ta kishte edhe Jugoslavia dhe Italia. Interesat greke në Shqipëri përqendrohen rreth pretendimeve greke ndaj Shqipërisë së Jugut. Vorjo e Piri, një zonë të cilën Greqia e ka pushtuar gjatë viteve 1912 deri në 1916 dhe për të cilën kanë pretendime historike, etnike, strategjike dhe ekonomike. Grekët gjithashtu pretendojnë se Shqipëria ka shërbyer si bazë për sulmet italiane ndaj Greqisë më 1940 dhe në vitet e mëparshme të luftës për operacionet guerrile kundër Greqisë. Edhe tani, Shqipëria është baza kryesore në të cilën agjentët komunistë infiltrohen në Greqi. Regjimi i Titos nga ana e tij ishte në pritje të një sulmi nga ana e shtetit grek, ku sipas arkivës së CIA-s, kjo do të ishte mjaftueshme që të ndërhynte ushtarakisht në Shqipëri, nën argumentin për të mbrojtur Republikën Komuniste. Greqia me shumë mundësi kërkon një pjesë të Shqipërisë midis Greqisë dhe Jugoslavisë si zgjidhjen ideale të problemit. Ata i friksohen një problemi jugoslav apo italian të vendit dhe me gjasa do të përpiqen ta pushtojnë Vorjo e Pirin në rast të ndonjë sulmi ushtarak jugoslav. Momentalisht në mungesë të garancisë së forcave aleate kundër një pushtimi të mundshëm italian apo jugoslav të Shqipërisë, Greqia preferon të qëndrojë në status quo e saj, përsa ko regjimi Hoxhës nuk i jep mbështetjen e plot forcave guerrilese greke. Kjo ishte një rifreskimi memorjes historike për të kuptuar se përse ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë ka një ligj lufte, i cili ndër vite është munduar të kamuflohet me ratifikime marrëveshjes ndërmjet dy vendeve. Me rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike në vitin 1971, u duk se historia e luftës ishte lënë prapa krave, pavarësisht çastjeve politike të ndryshme që kishin dy vendet. Aq më shumë, kur në vitin 1986,
u nënshkruar dhe traktati i paqes. Pas ndryshimeve demokratike të vitit 1999, marrëdhëniet patën ulje ngritjet e tyre, ku pika më e mirë ishte 21 marsi i vitit 1996, me nënshkrimin e një marrëveshje miqësie, bashkëpunimi, fshinësie dhe sigurie, por tensionet e vitit 1999 nxorën në panjen notë verbale të Ministrisë së Jashtme të Greqisë ndaj ambasadës shqiptare në Athinë, ku i thonin qartë se ligji i luftës është në fuqi. Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës së Greqisë i paraqet mirënjohjen ambasadës së Republikës së Shqipërisë dhe duke i referuar shënimit të ambasadës numër protokolli 131 datë 18 qershor 1999, kanë nderin të informojë ambasadën e nderuar që ligjet greke numër 2636 fraksion 1940 dhe 4506 fraksion 1966 janë ende në fuqi. Pas këtij zhvillimi, historia 25 viteve të fundit është më e freskët, ku tensionet ndërmjet dy vendeve herë janë përdorur për politikë të brendshme e herë të jashtme, e cila ka kulmuar së fundmi me çështjen Beleri. Ligji i luftës në vetvete ka një pasojë direkte te shqiptarët e Çamërisë. Shtrirja territoriale e Trojeve Çame fillon nga kepi i Stilos në Sarandë, që aktualisht është skaj i jugor i Shqipërisë, por njëkohësisht edhe kulmi verior i Çamërisë, deri në gjirin e Artës në jug. I gjithë ky territor, që pas vendimit të Konferencës së Londrës në 1913, u konsiderua si territori i Greqisë dhe për pasojë të gjitha zonat e banuara me shqiptarë të Çamërisë filluan t'i largonin me dhunë. Ky proces, shoqëruar dhe me gjendjen e luftës ndërmjet dy vendeve, ka bërë që ky komunitet të ketë të pamundur që të ngrejë pretendimin e dëmshpërblimit të pronave të tyre. Konkretisht, neni 10 i këtë ligji u jepte të drejtë personave të tretë, që në këtë rast ishin grekët, të përdornin pasuritë paluajtshme të shtetasve të shpallur armiq, ku në këto pasuri futeshin tokat bujësore, trojet, shtëpit, fabrikat, punishtet e tjerë. Kësisoj, sa kohë një akt i tillë vijon të jetë në fuqi, edhe kërkesa për të rimarë atë që u është marrë është e pamundur, dhe vendimi i parlamentit për të miratuar deklaratën, këtë kishte si synim kryesor bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve, në mënyrë që një akt i tillë të mos ekzistojë më. Po me Shqipërinë dhe me pjesën e mbetur po të njëjtit ligj. Edhe herë po e u theksoj të nderuar deputet, është i njëjti ligj ku përcaktohen si shtete armik Italia, kolonitë e saj, tokat për Andorrake dhe Shqipëria. Pra, në qoftë për pjesën më të madhe të ligjit, në vitin 1947 u bë një traktat paqeje midis Italisë dhe Greqisë, ajo që ka mbetur pezull është pjesa vetëm e Shqipërisë. E imagjinoni, kemi ngelë vetëm ne, ke kjo disë pjesa tjetër e sheqë. Dhe me Shqipërinë nuk ka asë një akt nga ato të mësipër që Greqia kishte mbajtur me Italinë dhe me Gjermaninë. Ligjin fjalë pa dyshim që është një absurd, edhe për sa thash mësipër. Pra, Greqia mban me ne ligjë lufte, gjëndje lufte dhe sekuesto për pronat dhe ndërkohë nga krahu tjetër kemi traktat miqësie.